Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithë nderuar zonja dhe zotrin. Ju uroj mirëseardhje në Byro Politike këtu në ABC News. Mbrëmja e sotme do të jetë fokusuar tek një fenomen i cili është sa shqetësues, po aq edhe i debatuar dhe i diskutuar, sidomos në kohët e fundit. Bëhet fjalë për braktisjen e vendit ton, sidomos nga të rinjt, por edhe nga ajo pjesë që konsiderohet shtresa e mesme apo personat e mirë arsimuar në vendin ton. Për gjitha arsyet se pse braktiset Shqipëria, cilat janë mundësi dhe çfarë duhet të bëjë shteti shqiptar për të mbajtur atë që konsiderohet si aseti më i madh në vend, aseti njerëzor, do të diskutojmë me një panel për 4 ftuarish, por fillimisht le të ndjekim një material. Mirë, mirë kthyer tashmë në studio. Është koha t'ju njohë me panelin e të ftuarve, duke nisur me zonjën Denada Seferi, drejtoresha e programit të zhvillimit të Ministrinë e Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale. Përshëndetje, mirë se erdhët zonja Seferi. Për të vijuar me zotin Dashamir Shej, kreun e LSHK-s, një nga politikanët më me eksperiencë në vend. Përshëndetje, mirë se erdhët zoti Shej. Arian Curi, analist i njohur, mik i studios. Përshëndetje Curi, mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Dhe zoti Edmond Dragoti, psikolog, sociolog i njohur, i ka munguar për një kohë gjatë studios son. Në fakt, përshëndetje, mirë se erdhët profesor Dragoti. Zonja Seferi, ka një analizë të bërë në mënyrë institucionale mbi arsyet reale të largimit të rinjve nga Shqipëria në veçantim, por edhe të njerëzve në përgjithësi. Një pikpamje të përgjithshme fillimisht. Në fakt, jemi pikërisht në fazën në të cilën ju evidentuat që ka një lëvizje të lirë të gjithë shqiptarve, kryesisht të rinjve, të cilët kanë disa profesione të caktuara dhe kanë marrë, si thua, një drejtim në drejt vendeve të Evropës. Kjo do të thotë që ka një numër të caktuar njerëzish të cilët me bindjen e tyre të plotë mendojnë që mund të kenë një mundësi më të mirë, diçka më shumë që mund t'i ofrohet në vendet e tjera, dhe gjithçka kjo është drejt, si thua, një vendimi personal që gjithse kush ka të drejtën e tij, ashtu siç ka ndodhur dhe në botë dhe në vendet e tjera të Evropës, një lëvizje e lirë drejt qyteteve të tjera, të cilat janë qytete të tjera ku ofrohen mundësi më shumë për punësim për profesionistët. Në fakt, në shifrat tona, apo në analizën që kemi bërë ne, edhe në Ministri dhe kote fundit, në rezulton që në përmjet një portali, pra kemi një portal, ku kemi kërkesat të shumëta nga të gjithë infermierët edhe nga mjekët për të punësuar në sistemin tonë shëndetësar. Kështu që kemi gjithse emrime, si të thuash, nga gjithë këj portal elektronik, pra ku janë gjithshka është e skanuar, 882 persona, nga të cilët vetëm 775 janë infermierë. Pra, kemi një numër të konsiderueshëm infermierësh të cilët në fakt janë punësuar në gjithë sistemin shëndetësor, parësor dhe spitalor. Kështu që ka profesionist të cilët vërtetojnë dhe tregojnë që vendet e tyre të punës në sistemin shëndetësor në Shqipëri janë akoma të lira, sepse ne sot mund të numërojmë 227 infermierë të cilët janë në një listë pritje për të punësuar. Po për ata që zgjedhin të ikin, sidomos drejt Gjermanisë dhe Italisë, harrojmë dhe Italinë. Tham që është një lëvizje e lirë dhe secili vendos, domethënë që të bërë të lëviz dhe të ketë një mundësi më shumë. Pra për sistemin e shëndetësisë, kjo pjesa e punojësve të shëndetësisë nuk është shqetësuese që një pjesë këtyre ikin. Po, përderisa shifrat tregojnë të kundërtën dhe tregojnë që në fakt ne kemi rreth 227 veta të cilët janë në pritje dhe janë infermier, të gjithë janë në pritje për të marrë një punë tjetër si infermier, pikërisht në sistemin shëndetësor. Një përqindje shumë e madhe popullsisë shqiptare që kanë të prirur drejt infermierisë. Jo, sepse ne kemi 16,000 infermier. Në total. Të regjistruar në total në urdhrin e infermierisë. Kjo do të thotë në urdhrin e infermierit. Kjo do të thotë që është një numër i konsiderueshëm. Pra nga 16,000 të kesh 227, të cilët janë në pritje, kjo nuk do të thotë që është një numër shumë. Nuk krijon vakanca. Pra, nuk krijon vakanca. Ky është problemi, domethënë për të cilën neve po diskutojmë. Është qartë. Zoti Shej, e njëjta pyetje. Pse ikin shqiptarët ose më saktë pse ikin profesionistët? Po nuk është se ikin se janë profesionistë, ikin se janë shqiptarë. Në kjo është të rishtushme, se po t'ishtë profesionistë për në madhë, që unë shushë një hadama. Por, ikin sepse këtu ka shumë faktor që të shtynë drejt hikjes.
Dhe nuk ka lidh këtë thjesht me politikën, me këto 4-5 vjetë saj qeveria, se edhe për para hiknin, kjo e qoj maksimum. Nuk e di kush do andaloj këtë punë, pra ndaj për thëmë. Ikin njerë në radhë parë, në mund e kam dhënë një formullë, ekuacioni, e kam qepë matematikë me thënë drejtë. Brënda klapëve të një ekuacioni, kush kupton nga ekuacioni, kush nuk kupton, po dhe madhe fërët nësë kuptoj, kur gjësë të bëjë gjëmeti. Flasim për ato që kuptoj. Kemi shumë faktorë. Një faktor i parë është qështja ekonomike. Pësa e ke rrogën ti, pësa para fiton, qëfar bën një infermjerë që tha zonja këtu, qëfar bën Gjermani, sa para merë këtu, sa merë mjeku këtu, sa merë atje. Dhe përsa ko do jetë këtë diferencë, ka që madhe rrogash, sigurisht që do ketë një rrëdhe, është normali kjo punë, e para punë. E dyta, kjo është që thështë mbrënda këti ekuacionit madhë, kjo është faktori, kjo është shumëzusi, kjo është koeficienti për para klapës. Mbrënda klapës pasaj kemi edhe i gjëra tjera. Kemi sigurin, rendin, një qift burë e gru, do të që kanë dalë me punu, me shqit domate, dhe i vjen hajduti i lagjes, i merë legët, në dargët. Një qift tjetër, burë e gru, që janë inxhinjera, kanë hapi biznesë, edhe i vjen a i që është në burgë, i kërësënon, i mërë gjithë biznesin, edhe kjo higën, ka mundësi për tjetu këtu, është dikush i këtu, pasaj vjen korupcioni qeveritarë, kemi të bëjmë një tender, e fitoj unë, po e fiton kjo, e fiton kjo, pëse, që është ma hajdut kjo, se unë... Epo, kjo pisa tenderave nuk është masive, nuk prek masivisht. Jo, prit, ma të gjithë dhe rinë fond me gjithë bëte. Fiton kjo, edhe unë mërzirim, se unë jam një qytetar ndershëm, që du të punoj në Shqipëri, mi po e fiton kjo, se është mik me kryetarën e bashkisë, me kryetarën e qeverisë, me ministrin e shëndetësisë, edhe fiton kjo tender, edhe unë hikë, që kam punë ma për mëktu, pëse unë jam ndershëm, pasaj marim rastin tjetër, korupcioni, si me thënë, jo thjesht i tendrave i drejqetani, i administratës publike. Unë jam një në punës, kam 20 vjetë, unë e gjysë kemi moshatarë, kemi kuptotin ministri, 30 vjetë inxinjerë, na vjen një qubërlinë atje kuptotin, së është kërë i lindja jo, edhe na drejtonë e 30 inxinjerë, po ofendohem, kam jetë që punaj, që të më drejtoj, një budolat që ke vogël, sepse vetëm pritme, pritme, ma të gjohë, pasaj, po që të dojtë. Vajza e vogël mund të jetë shumë e zonjë. Por e të shirë, do, pa më pëtë mua, pa fletë. Edhe, higë mërë se ndjemi ofendum, kam 20 vjetë që jam inxinjerë, unë edhe 20 kolegë mi, dhe ti mbi drejtor një fundërrin të vogël atje. Vetëm se ka majtë fletë mujtë e partijës atje. Nuk garanzi, partijës socialiste, partijës demokratike, nuk garanzi. Ti ke shkatarru administratën publike, higi, në shiko sa faktor pas ka mbrënda klapës për t'ik. Rendi, siguria, paset t'i theme paset edhe faktorët kulturalë, tradicionalë e historikës. Dhe të gjithë mbrënda kësaj klape, shumëzohen me koeficientin ekonomikë, që është rroga. Si të punoj një bundorë shqiptarë, rroga minimale është 200 euro, 180 për egzaksi. Punëtori Gjermane ka 980.000 euro. Vërëni mbi 500 dolarë, thot Berzhi, në një studim dhe shqiptarët nuk lëvizin nga vëndë. Qëndron kjo? Po, si, qëndron. Edhe këtë i propozova në i takim me kolegët e mija opozitarë për qështën e bugjeti. Do me dhe, në qofë se ne, jo se do ngrejmë rogat për i dite, se nuk ngrejmë dot, jo se roga është e mjaftushme, se nuk është e mjaftushme, se të thash, mbrënda klapës ti ekuacioni shumë të kokla vidur, ka qështet e sigurisë, ka qështet e korupcionit, ka qështet administrative, ka qështet kulturale, tradicionale, historike, janë dhe këto, mbrënda ekuacioni shumë kokla vidur, por e shumëzon këj koeficienti ekonomikë. Atëheret paktën këtë që e kemi ndorë, dhe që mund tjeti përshpejtuar, hajtë të bëjmë. Ne zbëjmë asë këtë, si do rri një doktor të shi, doktor e majë mija Shqipni, kur delë nga shkolla, merë
300 euro, 400 euro, mos gabosh, e gjë e tillë. Doktore më e mirë në Gjermani, merë 2000 euro. Doktore më e mirë në Greqi, më i vogli, e po them, merë 1000-1200 euro. Si do rikë, si do da fymë këtë kaskat, rogash, atyre vetë vetë ju që do higën, do higën dhe për i motiv tjetër, jo motiv, kësë është motiv, po është një mundësi. Shqiptarët se kanë kuptu që ditin që u hapën vizat, u liberalizu sistemi i vizat, u hoqë sistemi i vizat, tregu i punës, minimalisht 30-20% do konfrontohesh me tregu në Europian punës. Pse them 30-20%? Se ka që në japin, 3 muaj në vitë. Por ama ti të bëhe që gati që tregu i punës u hapë pjesërisht. Nuk u hapë i gjithë, po u hapë pjesërisht. Njërë një kohë, ky sistem pagash, ky sistem organizativ që ishte Shqipëria, i cili ishte absurd, po ishte edhe barbar, ishte gjahil, mi po mbështetës mi diçka, që s'ka viza, ku do shkosh ti? Ti ke dëshirë për t'ik, po s'ke ku hikët. Dhe atëherë ne aplikojmë bëqëm garë me njëri tjetë. Ditin që u hoqë kjo punë, e gjithë shëgjëria shqiptare, e gjithë struktura shqiptare, ekonomisë, duhet bëqëm gati që do liberalizohë kjo punë, dhe rrjedhe dhe ishe shumë e madhe. Ne su bëm gati fare, biznesi jonë se qanë kokën për këtë punë, qeverit tona se qanë kokën për këtë punë, dhe kemë rritë në këtë ditë. Pra jemi thjesht e këpasojat, po thone. Si? Jemi thjesht e këpasojat e kësaj. Si këpasojat, po ne pëthem të shi, kur flasim për këtë punë, disave i duke që ku për flasim e një qa hënore, marsiane, si kur s'ka ndodhë këtu, këtu pra do ndodhë, dhe do vazhdoj të ndodhë më keqë në qofë se nuk do marë e masë. Sa masë? Një minimum masës, atë që e kemi të mundur. Flasim pak më vonë për masat. Faktor, të fashë mënda klatës. Të ndërpresim të lojë moragje. A fatë gjatë. Po, okej, curi. Shiko, nuk është se jam kunder argumentave, por nuk duhen marë edhe gjërat kaq tragjike në kuptimin e asaj, që ka dhe njerës që ikin thjesht për një realitet më të mirë. Dhe nuk mund të bëjmë thirje patriotizmi më njerësve sot, që të mos lëvizni për hirtë atë dëdashurisë, se atë dëdashuria shprejët edhe në format tjera, se kam dëgjuar disa personalitete që mos të përmën tani me emër, që dalin dhe thonë, ju bëjmë thirje të rinjve të mos ikin dhe kaqë. Por kjo nuk shkon, nuk gjitë, nuk i beson njeri pa patur dhe një arsye, pse të mos largohen, ose qëfar do bëjnë këtu nëse nuk largohen. Kështu që sigurisht që gjitha ato që u thanë e të vërteta, edhe njerëzit, edhe në sektorin privat, për shumë, njëmë në sektorin privat dhe shikoj edhe aty vështirësi pa fund të atyre që punojnë. Kështu që në një tërmet të math social dhe ekonomik, si që po kalon ka që vite vëndyën dhe akoma nuk duket se do të mbaroj, ka njerës që mendojnë një loj lëvizjeje si nga një vënd të mirë në një vënd më të mirë, pra nga një qytet i voglë në qytet më të math, drejt Tiranës e gjithë për shumbull, si një fazë të parë, pak të në këshu e bërëm personalisht, erda nga përmetin Tiranë në një fazë të parë, dhe një fazë të dytë dhe jam akoma duke e bërë, pse jo një plan B, ku mund të lëvizë në një vënd tjetër, për shumë, jam duke kërkuar një bursë për një postdoktoratur, ose jam duke parë edhe universitetet të tjera, të cilat ofrojnë vënde punë e tjera e tjera. Kështu që, po të më pyesësh mua, do më thuash, po ti pse e bënë, se je keq, se... Por, sepse pikpyetja kjo është, dhe akord, pas në dhjetës ishte forca krahut ajo që tentoj të ikte, sepse tila të ishin kushtet dhe tjerë, edhe tani, edhe tani, edhe tani. Ndërsa tani është dhe kjo pjesa e njerëzve cilët ka një punë të mirë, ka një pak të konsiderueshme dhe zjedhin të ikin. Ja, për shumë, në këtë rast të ju, nga ndaj po them edhe një version tjetër, që unë kam një punë të mirë, kam një pak të mirë, dhe prap sepse dëgjoj shokë të mi, dëgjoj kolegë të mi, dëgjoj histori që aty ku janë akoma më mirë, dhe pse të mos ta kërkoj njeriu një realitet më të mirë? Se jo, kush më thot që bollë me kaqë? Kështu që nuk është se i kundështoj ato janë gjitha, por që ka dhe një pjesë që ikin thjesht për arsye të një mundësie më të mirë të një realitetin më të mirë. Kam kolegë të mirë që kanë ikur, ikin vinë, është dhe kjo, që ikin vinë, kam kolegë të mirë që ikin një vitë, dy vjetë, në përëndim, japin mësimë, rikthehen sërish, ikin sërish. Pra është një lojë lëvizje dinamike cila nuk do marë thjesht me një tendencë braktisje, sigurisht shumica ashtu është, po ka dhe një pjesë tjetër që lëvizjen thjesht për hirë të një eksperiencët të re, të një dinamike të re, të një përvojët të re.
Acho que o po, para 2 vjetëve, Merkel i vetë, në Gjermani, për të justifiku, se shkojnë si vinë qytetarët, tha që kemi 120.000 Gjermanë, të cilët shkojnë a për botë. Po. Të cilët nuk i përgjet e klima, disa mardhifshin në Hamburg. Po. Disa kishin lakshtin në Mëni. Disa i përqeshin zëqt në Afrikë, disa i përqeshin muzika në Brazil, edhe shëtit, në përbot, shkollë, shkollë, shkombeni, pritë rastet të tila. Pritë prase, po e bëjë si ironi, nuk e kam për ty mërë. Jo, jo, nuk kam problem, le ta kesh dhe për mua. Nërë zane, jo për ty mërë, jo, se për ty nuk e lovë, ka shumë më ndjenë, më thamë drejtë. Edhe unë se lodhë kur fletinë një atë, hajtë për lodhin veshë në pasë. Flasim për qështjen. Ne këtu po flasim për një kompë që po rruvët, edhe po higën nga halli. Nuk po higën shqiptari se ta thasë se i përqen kjo punë, atje i përqen ajo punë. Kjo djaloqë është shumë i zotë, është ekselensë. Unë i urojtë, kjo të shkojnë Gjermani, kjo të shkojnë New York. Dhe urojtë me gjithë mëndërë, me mira shqiptarë. Të shkojnë atje ku janë të zotë për të dhënë maksimum. Të shkojnë atje ku ka vënde boshma. Me për ne po shkemi, ne po flasim këtu për halë gjetër, këtu për të vrazit mandi më shumë. E 20 vjetë tilë, s'kam apsirë të vrazit mandi, se dhe unë kam qenë së atyre. Po më po, nuk ka problem, thjesht po të thejmë. Nuk është se kam nejë për patriotizm. Nuk e parë ty dhe shokë dhe tu, 20 vjetë pak në dishin politikë, kam shumë vështirë. Vazhdoni, me që kishit ide në Brazilit edhe të zonjëve të Gjermanisë. Me që më ke ba më dhe shokët e mi, prandaj po hikët. Jo. Po i ikisë në politikë të pak të nuk hydosë. Po, pra. Po ka njërë si kam parë ty dhe shumë të të dhemë ti do t'ju si vikosh e di ramën mërë buë. Jume jo, asë një, asë e di ramën, asë Berishën, asë Lullin, asë ty. Jeni të gjithë një takmi që zë zonë njërë tjetëri, së kam që justifikojë në. Me gjitha të vazhdo, s'ka gjë. Me që s'lodesh e për mua, të. Ne po themi që këdo po të brazët vëndi, sepse këtu e kam marë kriminellet në dorë. Po ti me kemë dorë 20 vjetë që kemë njështë. Po, e kanë marë lumi, tu s'ka njërës të ndershëm, prandaj ti thash më brënda klapës, se ku qështë. Ndërsa ti më dorë një faktor tjetër, e është klapës, që që ka ekscelenca, që shqiptarë... Jo, dorë a politikën, se në analizën të ndërë, nuk e quajtë e fare politikën ti. Dorë a politikën, që shqiptarë sepse du në jetojnë më mirë dhe është normali. Gjithmon ka pas shqiptarë që kanë shku jashtë. Pa tjetër. Pi 200 vjetë. Skep se i krason këta me Gjermanës. Ndërsa ne pëflasim që pëhike me njërë masive, pëhike për motive që janë të mbrëndshme. Nuk pëhike për ato motive që dhe ti, se pëhike për ato motive, pëhike dhe unë mërë bjerë. Thash edhe për atë. Pa që pëthu ti për atë? Ti pëthu që pëhike, unë ka marrë nga përmeni, thu se jam maj mirë në Tiranë. Po, së të ikë nga Tiranë, a ikë në Parisë. Unë pëhike nga Tiranë, se pëhike atje. Ikë këtë dushti. Po, bashkë me ty pëhike 50.000 tjerë, 100.000 tjerë. Të cilët nuk higin se janë ka që zotës aty. Dhe një nga arsye që higin është sepse ju nuk i frimzoni do të rrimë. Sa dush morë. Po s'po t'ju fëndon njëri. Po më të them ti po gënjen, ti po i thu shqiptarve që ju po higni për ekselencë. Nuk po higin për ekselencë. Ka dhe nga ta që higin për ekselencë. Ne po higin për halë. Ka dhe nga ata që po ikën për ekselencë. Po ikën për ekselencë, ato janë 5%. Ti ike për halë nga politika dhe u ktheve prapë për atë punë, se s'bëre dot gjë kur ike dhe u ktheve prapë. Ne po ikën për halë, për fukarallik, për dhunë, për krim, ike dhe u ktheve prapë. Për rogë, për këtë po ikën. Por ka dhe nga ata... A që si puna jote, po si, ka, po si. Po pëse nuk thash unë që nuk të rëzova asë një argument, edhe përse argumenti politik nuk e cekën. Të jabin pak fjallën profesor Dragotit? Po që mirë do ishte që fjalli edhe ti në një periu, atë ku janë. Po pëse jo, më vla? Po pëse jo? Po janë 1% më bërë, ne përflasim, ne në reziko 50% që janë 1%. Po mbajni ju pra, bëni lëvizit e dura që ti mbajni. Profesor Dragotit? Mëraj 1% që unë nëroj që mos jetë 1%, jetë 2%. Kjetë 3%, ekselenca, po ne po flasim po ikin me njëra ma. Po dhe ekselenca duhet mbaj. Shot shpjego për ati. Dhe ekselenca duhet mbaj. Ashtë e vërtet, në fakt Dashi ka një të drejt në aspektin që nuk janë problem ata që punojnë në administrat dhe puna ikin ata. Problem janë njërzit që janë papur. Që të ndajnë, jo ata që po ikin për karierë? Jo thjesht ata. Janë njërzit që një përbëjnë shumisën dërmuse, që janë nga zonat rurale, nga qytetet e vogla e tjera më ratë, të cilët nuk jenë hapsirat e mundshme për gjithë perspektivën e jetës tyre, naturisht. Po,
Pjesa më e rëndësishme për mua, ajo që na shqetëson, ose që duhet na shqetësojë të gjithëve, janë të rinjt, kryesisht. Se është shtresa më vulnerabël dhe më e mundshme për të prekur nga emigrimi. Po të shkoj, unë kam qenë një studim në zonat e Shkodrës dhe përreth saj përpara 10 vjetësh, dhe na dilshin vetëm 30% e popullsisë në periferitë e Shkodrës, në Bushat, në këto zonat që janë fushore dhe të mundshme për të zhvilluar. Dhe aty kishe vetëm pleq, dhe të gjithë të rinjtë kishin ikur, dhe aty edhe niveli lindjeve është zero, edhe shtimi popullsisë është zero, edhe çdo gjë vjen duke u firuar. Fenomeni fshatrave të jugut që u pa që pas 90-s, kjo ka shumë vite që ndodhi mbas e tjera me radhë. Dhe ky është problemi që popullsia, në përgjithësi popullsia masive, është duke rrudhur në vetvete. Po problemi tjetër është që edhe ndërhyrjet e kësaj natyre të pjesshme, si puna e shtesës së rrogave, shumë mund të impaktoj, mund të ndikoj administratën publike, po edhe fshatarin atje. Nuk e impakton. Nuk e ndikon dot. Por ama rritja e nivelit ekonomik në tërësi impakton. Ky është një problem tjetër. Ana ekonomike është problemi kryesor, ashtu si shtat dashi. Dhe më thënë, njerëzit nuk kanë të ardhurat e mjaftushme, edhe në qofë se punojnë, për të rritë mirëqenien në aspektin e cilësis jetës, se për në bjetuar sot është me letë, niveli ose varfëria lëviz vazhdimisht, se është subjektive, ajo nuk shduke da siherë një lojë si problemet e mëdha të jetës, samë te për zhvillohet një vënd, aqë me madhe është hendeku me disë pasurve dhe të varfëre, edhe ata të varfër të sotëm që dje nuk do konsideroheshin të tilë për nivelin e të ardhurve që kanë, sot prapë konsideroheshin të varfër. Do njëherë ajo ideja që ti mund të kesh më shumë para, po fakti që ata të tjerët që punojnë më pak se ty, ose që janë më pak të motivuar për punë se ty, fitojnë shumë herë, shumë fishin tëndë, kjo të alienon, kjo të tjetërson, kjo të zhvlerëson si individ. Dhe kjo kryon ato momentet e tërheqës dhe e shtyrjes drejt e migracionit. Po, unë duhet i referohen për sëri që problemi jonë mi matë janë të rindë, ata që shtojnë popullsinë, ata që zhvillojnë vendin kryesisht, sepse duke munguar ose duke larguar një pjesë e madhe tyre krijojnë një perspektivë të errët për zhvillimin e vendit në përgjithësi. Në përplasjen e popullsisë. Është pak në referuar shifrave të është vërtet që ne shqiptarët kemi emigruar historikisht gjithmonë në çdo kohë. Emigrimet më të mëdha masive ishin në 90-të, 92-shin, 97-ën e me radhë. Dhe nuk kemi pushuar se emigruari. Kjo lidhet me shumë faktor, kryesisht kemi qenë gjithmonë një vend i pazhvilluar dhe vazhdojmë të jemi. Ata që i largohen, përpiqen të rrisin cilësinë e jetës tyre, për në radhë parë të zhvillojnë veten, të zhvillojnë familjen, por jo shoqërinë shqiptare. Shoqëria shqiptare mbetet e pazhvilluar në këtë nivel. Prandaj edhe një pyetje profesor, meqense jemi në këtë lëm, meqense një nga arsyet që jepet sot përveç pjesës së arsyeve reale, të themi, punësimi, niveli pagave, ekonomia, rendi, siguria e tjerë, është humbja e shpresës, ose humbja e besimit për një të ardhme më të mirë. Po, shpresa është kryesisht për të rinjtë, sepse moshat më të rritura kanë investuar në jetën e tyre dhe kanë krijuar një status që ndryshëm, që edhe ata e kanë shumë vështirë të shkojnë, të emigrojnë dhe të gjenë të ardhme në tyre atje, sepse janë investuar këtu. Po, unë po t'i referohem për shembull studentëve të mi, që në këto kushte e natyrshëm i kanë pyetur çfarë do bënin, ku do shkojnë, si do shkojnë e tjera. Një pjesë e konsiderueshme e tyre kanë dëshirë të shkojnë diku, por faktorët personale dhe faktorët natyrave të tjera nuk i shtynë të shkojnë atje dhe i pengojnë dhe dorin këtu. Me këtë sa rrezikshme është kjo pjesa e mungesës së besimit të ardhmen ose e shpresës? Në rast se, gjithmonë kemi të bëjmë me ato që mund quhet depresion kolektiv, për shembull, në shoqëria. Unë nuk do ta konsideroj. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse kjo është si puna e atyre epidemive që përhapen ndonjëherë në shoqëri, epidemi për tikur, epidemi për të shkatëruar, siç ishte ai 90-s, me fjalë shkatëronim çdo gjë, gjithë ato që kishim ndërtu vet, e tjera me radhë. Dhe këto janë, ky është një lloj paniku masiv që i kap njerëzit. Dhe këtu ndikon shumë destabiliteti, klima politike, klima shoqërore,
që nuk është stabil, nuk është e qëndrueshme. Pra impakti është nga lart poshtë. Ndikon natyrshëm kjo, por nga ana tjetër ikja masive ose ikja e shumtë të rinjve sot lidhet edhe me faktin tjetër. Është vërtet edhe ajo që tha analisti që ato kanë ndjenjë të zhvilluar intelektuale për të kërkuar diçka të re, diçka të ndryshme, duan të krijojnë identitetin personal dhe në kushtet e lëvizjes lirë të njerëzve ata janë të lirë të lëvizin, të shkojnë, të vinë e tjera. Vajza ime personalisht ka mbaruar shkollën e lartë në Perëndim. Por ama është kthyer këtu dhe punon këtu. Në pjesën e dytë do të pyesë dhe për këtë. A është një emigracion për të mos u kthyer apo për të marrë eksperiencë, për të fituar dhe për të u kthyer, ndalemi në një hapësirë publicitare. Ok, me rikthyer tashmë në studio, jemi duke diskutuar në fakt për largimin e qytetarëve shqiptarë, në veçanti të rinjve. Po, zonja Seferi. Jo, kishim pak të diskutimin e një situate jo kaq të zezë, mund t'i vëmë këtë emrin, domethënë për të rinjtë, sepse na duhet që t'i japim edhe një mesazh shumë pozitiv edhe për të rinjtë, për infermierët, për mjek dhe për gjithë profesionistët që janë këtu, domethënë sepse në të vërtetë kemi dhe disa shembuj, të cilët tregojnë që janë kthyer në Shqipëri njerëz, të cilët punojnë. Ne kemi rreth, në mos gaboj, 200 mjek të huaj që jetojnë në Shqipëri. Dhe që punojnë në Shqipëri në fakt. Sa janë? 300, 200, më falni. 200 që janë stabil, që punojnë për ditë, apo ata që vinë një herë në muaj dhe bëjnë operacione? Ata punojnë në Shqipëri, tani vinë një herë në muaj, vinë dy herë në muaj, rinë dy javë, rinë tre javë. Pra dua të them që kemi një pozicionim, si të thuash, edhe të mjekëve të huaj, të cilët vinë dhe japin kontributin e tyre këtu, ashtu siç kemi edhe të atyre mjekëve të cilët tanë, domethënë të cilët kërkojnë që të kenë një mundësi më shumë. Por mos harrojmë që kemi edhe 300 specialistë mjek, të cilët sot do dalin, përfundojnë ciklin 4 vjeçar dhe do dalin në tregun e punës. Do të punsohen dhe do të vijojnë që të jenë specialistë. Është shumë e madhe cilëve ka synimin tiki po ashtu në Gjermani. Këtë nuk e dim sepse ata po nga sondazhet e diplomohen në Shqipëri. Dhe janë në vitin e 4, në vitin e fundit, domethënë dhe përfundojnë dhe vitin tjetër janë të gjithë një kontingjent për të punësuar. Një shoku im iku në Gjermani 5 vjet, bëri dhe specializimin, me iku për të qëndruar realisht. Prandaj dinamika e jetës është e çuditshme. Dhe nuk i pëlqeu shoqëria, klima, socialiteti etj. Etj. Dhe u kthye sërish. Sigurisht që gjitha këto janë brenda një diskutimi të madh. Por një lloj mosikje për patriotizëm nuk shet si argument, se dhe mund të ndodhi dhe mund ta bëjnë të tjerët, që mos ikni se ju duheni vendit, të ju duheni shoqërisë kështu po. Këtë gjë nuk e beson njeri, se njeriu sot do mendojë një interesin personal dhe individual dhe me të drejtë dhe pastaj interesin shoqëror dhe kolektiv. Nëse ka një shqetësim nga ata që kanë gjëra në dorë, nga politika, nga ministrit përkatëse, nga sektori publik, nga sektori privat, si për të ngritur pagesën, se ajo është e gjitha. Për shembull, ka një studim të Bergjit që thotë që nëse pagesat janë minimalisht kaq, njerëzit nuk tentojnë më të ikin, sepse nuk është thjesht dhe vetëm një arratisje. Njerëzit lënë shumë gjëra mbrapa, lënë shoqërinë, lënë familjen, lënë vendin me të cilin janë mësuar. Kështu që gjithë ky diskurs duhet të shkojë drejt asaj që çfarë duhet bërë konkretisht që këta të mos ikin. Kjo ishte pyetja. Dhe një shoqëri duhet marrë vendimet e duhura. Kjo ishte pyetja. Në rast se pas viteve 90 të gjitha kishin qartë që në një farë mënyrë pjesa më e madhe atyre që ikin do shkonin, do krijonin një lloj mirëqenie, do kthehen më pas në vend. Atëre kishte dëshpërim. Po pra ishte arsye. Tani ka një dëshirë për të jetuar më mirë. Janë njerëz që po ikin për të mos u kthyer më, janë njerëz për të shkuar dhe për të kthyer sërish për cilë eksperiencë. Pra një përvojë të re. Shpresuam kaq vite një përvojë të re. Ka dhe nga ata që janë akoma të dëshpëruar, se nuk po i heqim. Po unë them që nuk është vetëm ajo kategori. Sigurisht nuk ka statistika të sakta, apo një studim i bërë nga entitetet të pavarura, as nga entitetet shtetërore, as nga entitetet të opozitës, sepse politika realisht tenton të jetë padrejtueshme. Qendra për kërkime sociale dhe ekonomike, 52% e popullsisë shqiptare të grupmoshës 18-40 vjeç duan të emigrojnë nga Shqipëria. 1436 janë intervistat e kryera në të gjithë vendin, janë bërë shkurt korrik të këtij. Shumë pra, ta thash, edhe unë dua të iki, mund të jenë më shumë nga 52%. Po nuk di arsyet, pse duan të ikin? Jo, natyrisht. Pse duan të ikin? Të shprehin dëshirën për të ikur është tjetër gjë, dhe arsyet ikin është tjetër gjë. Po dhe arsyet. Sepse duhet të bashkohen shumë faktorë që ta shtyjnë të iki. Problemi është që të krijohen politika të tilla që ta tërheqin për të kthyer atë tjetrin. Dhe kjo varet shumë nga fakti, ajo që tham pak më parë, stabiliteti në vend, që është shumë i rëndësishëm. Kjo varet dhe nga fakti se çfarë iniciativash ka
çfarë stimulohet, çfarë shtyhet për të bërë, çfarë ofrohet. Por shumë mund të ta plotësoj vetëm të lutem, po nga njëti sondazhi bër nga qendra për kërkime sociale dhe ekonomike, 50% e personave që marrin paga nga 1000 në 1470 euro duan të largohen, 70% e migrantëve që janë rikthyer duan të largohen sërish. Pra dhe ata që kanë marrë eksperiencën, kanë provuar çfarë është migracioni. Pra këtë desha të thosha që në politikat e zhvillimit duhet të investohet seriozisht tek ata që kthehen, sepse ata kanë marrë një përvojë puna atje, kanë një pakënaqësi nga puna atjeshme dhe kërkojnë të realizohen këtu, dhe në këtë mënyrë këta do të jenë të qëndrueshëm nesër pas nesër në rast se investohet për mbajtjen e tyre, për tërheqjen e tyre brenda. Politika e tilla zhvillimi, siç është për shembull ajo e turizmit agrar apo turizmit kulturor apo që njerëzit përfshihen totalisht, kanë përshtypjen që si vjet ka pasur sukses, sepse kanë parë njerëz që janë kthyer nga Greqia dhe kanë investuar në hotelieri ose në shërbimet natyrave të tjera dhe kjo ka përfshirë shumë njerëz. Shoh që shumë njerëz që duan të ikin janë përfshirë totalisht në shkollat profesionale, ndërkohë që para shumë kohësh, para disa vitesh, jo shumë kohësh, para 3-4 vitesh, shkollat profesionale ishin bosh sepse stërgonte interes njerëzi për këtë lloj profesionistësh. Kështu që nevojat e zhvillimit të vendit janë edhe ato që përcaktojnë mundësinë për të kthyer ose mundësinë për të riinvestuar në vendin e vet. Dua të ndalem pak, dua të ndalemi pak tek ajo çfarë rrezikon vendi me këtë lloj hemorragjie, po e përcaktoj kështu meqense kështu është. Më lejo ju li që të shtoj vetëm një gjë të vogël, domethënë dy janë politikat në fakt incentivuese që edhe profesori përmendi, që janë ndërmarr domethënë tashmë. Njëra është rritja e pagave të mjekëve dhe nga 2019 do të fillojë rreth 7% është rritja e pagave të mjekëve dhe një nga politikat e tjera incentivuese. E dëgjova dhe sot tek miratimi i buxhetit që ishte e përcaktuar. Ndërkohë që një nga politikat e tjera incentivuese në fakt është edhe çështja e bonusit për mjekët të cilët lëvizin dhe shkojnë në një qytet tjetër ku nuk ka mjek specialistë etj etj. Përveç pagës së tyre, marrin deri në 2.5 milion lekë. Zë Seferi funksionoi kjo sepse ka vite që ka nisur në fakt kjo çështje. Ka vite që ka nisur, por këto 2 vjet domethënë ka pasur si thua kërkesa jo vetëm nga mjekët, por ata kanë shkuar dhe kanë dhënë kontributin e tyre në fakt në këto qytete. Aty ku nuk ka pasur fare mjek specialist, dhe ku ka pasur problematika akute domethënë në zonat e largëta etj etj. Kjo do të thotë që ka pasur domethënë një mundësi më shumë dhe i është dhënë si thua një mundësi më shumë edhe mjekëve me një politikë incentivuese edhe për sa i përket pagës, pikërisht për të rregulluar si thua dhe për t'i dhënë frymë si, pak më shumë domethënë politikës së rritjes së pagave për mjekët. Ka një strategji të mirëfill sidomos për rinin zonja Seferi për punësimin, zhvillimin, arsimimin e mëtejshëm e të tjerë, pra në mënyrë që rinia shqiptare të shohi të ardhmen në vend, dhe jo thjesht për aspektin patriotik, por jetik. Ministria e Shëndetësis mbulon një pjesë tjetër, mbulon dhe pjesën e mbrojtjes sociale në fakt, dhe pjesa e mbrojtjes sociale ka disa politika të tjera të cilat në fakt janë të gjitha në reformime sipër, kanë filluar domethënë reformat për sa i përket të gjithë programit të mbrojtjes sociale, ku përfshihen edhe të rinjt, por aty ku jepet më shumë theks janë pikërisht këto si thua politikat incentivuese të rinjve të cilët janë duke u përfshirë si thua më shumë në të gjitha politikat tona. Ka të bëj me qëndrat e ndryshme të cilat po krijohen pikërisht për të rinjt. Ka të bëj me qëndrat të cilat ofrojnë shërbime sociale dhe specifike pikërisht për të rinjt. Kjo duke angazhuar shumë dhe pushtetin vendor, sepse janë ata të cilët ofrojnë në fakt shërbime territoriale dhe politikat sociale territoriale, janë të dyra të ofruara për rinjt. Bashkia e Tiranës ka, bashkitë e tjera nuk e njohin fare si ide. Zyrë? Për rinin. Po, Ministria e Arsimit... Ose sektor për rinin, le të se, vetëm bashkia e Tiranës. Ka dhe një plan veprimi për rinin, është miratuar së fundmi, ka një ligj të veçantë për rinin, gjë e cila tregon domethënë që çdo gjë është në evoluim e sipër dhe po i jepet një vëmendje e shtuar, si thua pikërisht pjesës së rinis në të gjitha fushat. Në të gjitha fushat. Në pjesën tonë domethënë jemi duke i dhënë një vëmendje më të veçantë për sa i përket të rinjve jashtë kujdesit prindëror, për sa i përket të rinjve të cilët duhet të bëhen pjesë disa qendrave rinore, pjesë e një politike e cila duhet i përfshijë ata edhe në vendimmarrje, por edhe në bërjen e politikave territoriale. Në fakt, kjo është pjesa më e rëndësishme. Okej, zoti Sheje,
Çfarë humbet Shqipëria me largimin e të rinjve profesionistëve? Humbet energjinë vetë, plagët. Përveç plakjes që e dim se do të shifrat. Si, si shoqëri, edhe kur plagët, se disa s'kuptojnë, se kjo është vendi i karagjotëve, ja, no? Nuk e din që ne, unë e ky, mas 4-5 vjetë do marim pensionet, dhe do i marim me rrogët që janë këto tritë. Ditin që s'punojnë këto, s'kontribojnë, ne s'marim ma pension. Jere para punës, kjo që është më e dukshme, më e thjeshtë. Përveç që s'ka treg pune, s'ka energji të reja për tregun e punës, përveç që kostos sociale, sepse kur themi, nuk është thjesht pensioni, ja? Po plejtë e shkrejt dunë edhe dunë spital, dunë dimë shëgjërore, dunë drejtë shëtanë, gjithë to lodhë dhe e së përdojnë këgjë. Kjo është pjesa më cinike që po themë, ma e varfër, ma pak entuziaste, mi për kjo është realiteti, s'ka tjerë realiteti, për një shëgjëri si kjo e jonë. Kur kemi hynë demokraci në vitin 90, kemi pasë një strukturë shëgjërore demografike, ishim populli kombi më i ri në Europë, ishim 29 vjeqë. Sot i hymë ke më të vjetrit e Europës. Jemi 22-23 vjetë si pas statistikave të fundit. Dhe kjo jo vetëm thjesht për efekt të rëndjeve të lindjeve. Që edhe kjo është një faktor, por që i ka... Në vitin 90, për shama, kemi qenë 65.000 për 1.000 njësi. Sot po, 65.000 lindje, sot kemi... Në mos nga bofësha unë, 22-23.000, dhe me thonë, jemi ke 1.3. Pse? Se struktura e popullësisë vetë, që rinia ka hikja, që bënd që të birin numëri i lindjeve. Numëri i lindjeve ka rënë, numëri e të larguarve është të rritë, struktura e popullësisë është përgjësuar në mënyrë drastike. Jemi bërë nga vëndet më të vjetërët e Europës. Dhe duke pas këtë strukturë ekonomike që kemi sotë, që po s'patëm këra punë, jemi të desinuar, të mbetemi të varfër, vazhdimisht, sigurisht që kjo është tragjike, është dramatike, është tragjike, dhe unë prandaj kam gritur gjithnjë, bëj zhurmë, them që të marim maksimumin e masave për të ndaluar këtë lloj hemorragjie. A do ndalohet e gjitha? Çfarë duhet bëj shteti shqiptar që të ndalet këtë lloj hemorragjie? Pra këtë, me këtë hapa duke menduar që ma kuptuat linjën, kam e frikë. Së pasë me kuptu gjë. E hape ma atë që është faktori i vetëm që kemi në dorë sot për sot i përshpejtuar. Jashtë klapës, është koeficiente, që është roga. Zonja tha që është rritë roga 7%, pra da e përshqip që celularin. Me gjithë mendë është rritë 7% për këtë vitë. Bas 5 vjetëve që vërjetë majtë, është rritë roga 7%. Dhe me thënë i bje që të rritë vitë për vitë me së të rritë 1.5%. Më për nuk për e lejë farat e 1.5%, për marë 7% që sot, në 100 lek, 7 lek, në 1.000 lek, 70 lek. Qërë është kjo? Prapë është që është rake farat, për rogët që kemi ne. Dhe kjo qeveri bënë dam, për këtë rogë. Mas 5 vjetë, mas i s'ka rritë asë gjë, mas 5 vjetë. Dhe më dhënë, këtu jemi praktikisht më zerë, nuk kemi kompensu, rritjen e inflacionit, vit për vit, si mas raportit bankës, ne inflacionit jonë është 2%, është pakëm, do t'ishe shumë atë e, me thënë dërë, për qëndë ekonomia më dinamike. Ne kemë rritë 2%, dhe në 5 vjetë që ka kjo qeverit, pakëm për të më rritë rogën e para 5 vjetëve, do të këshën bërë 10%, e kemë bërë 7%. Nuk kemi kompensu rogën, jo të rrisim mënyrë dinamika rogën. Ndërsa unë i propozova, kolegëve të mi, opozitarë, jo këtyre të qeverisë. I thash, hajde vit për vit, 3 vjetë më rallë të arrisim rogën 20%. Dhe 3 vjetë atyre nga 15% që shqiptarët në kryet 6 vjetë dhe 5 vjetë dhe të bëjnë dy fish në rogës. Që ti afrojnë një minimumi balkanik, jo europian. Që të blokojnë prëtë. Lëmër lefë që s'kam të arë italian të hitë që asia. Italian vjenë ato plejtë, që i bje më lirë për të artu, dhe mirë se të bitë, që s'ka në gjë. Se më burën shumë që në kanë arë shumë italiantë. Në kanë arë dhe italiantë,
plejt e pulje, se dankone, se drejshet tanë, se apartamenti këtu bën më lirë, se peshku këtu bën më lirë, se buka bën më lirë, dhe djathi bën më lirë. Edhe me 1.000 euro të pensionistit italian, jeton Tiranë dhe Durrës dhe Vlorës shumë më mirë se në Itali. Kjo të regon varfërinë tonë, nuk të regon në i gjë, në i zhvillim. Ndërsa, ne bëmburëm që në kanë ardhë italianë duhet. Ne duhet të trishtohemi që bëhikin shqiptare, por jashtë. Dhe nuk bëhikin një e dy. Kanë hikë 300.000, brënda këtyre 5 vjetë, Zotit Rama. Nuk është që kanë hikë vetëm për Zotit Rama, që s'du të bëjë politikë. Ishin dhe për para. Po jo me këtë rritë. Jo me këtë rritë. Atëherë unë themë, hajde të bëjmë një plan, komtar, bashkë edhe me Zotin Rama, po e desha i. Këto, që këtu në Shqipëri, një pjesë e njerëzë të qëndrojtë, të rrisim rogët, ajsa kemi, këtë kemi mdorë. Pasaj të thash, mbrënda klapës, rendi, tradita kulturale, administrata publike, korupcioni, këto që janë thash mbrënda këti ekuacionit matë, janë shumë më afat gjatë. Duam vitet korrigjohen. Po më emergjenca, më emergjenca janë betet pjesa financiare. Por kjo që rroga, ti vejmë një koeficient ekonomik për parë, dhe mundet që edhe këto faktoret mbrënda klapës të përmison. Çdo bëjmë, do të ndalojmë? Jo. Po në qofë se ikin 50.000, 100.000 në vit, do ikin 20.000. Do reduktohen. A kjo është e gjitha dhe kjo na jep një shpresë t'i afrohemi. Do i bëjmë tentativat, ose do të dorëzohemi. Ka kombe që kanë humbërë, ka që janë zhduk, shatë dush. Po, profesor. Se ne femi jemi historie, do kemi historie botës të. Largojnë, higjën, ajnë atëm. Ideja marveshjes në nivel kontarë, që thot Dashi, e shumë rëndësishme. Po e bëj marveshje, po bëj politikë, politikë normale, bëj politikë për qytetarë të tuj. Politika e që jo i bën njëri dhe lufton tjetëri, për politika që ti mbështesi të gjithë stresat e shoqërisë. Sepse ajo që ka munguar tek ne, ka qenë gjithmonë mungesa e vizionit, qoftë në nivellet politike, qoftë dhe nivellet administratës. Sepse nuk është punuar për nesër, është punuar kryesisht për tani, për sot dhe vetëm për vete. Është punuar mrena mandatit elektoral. A marë votë, mas 3 vjetë, po, kjo është. Po, kjo është një gabim që shfaqet më vonë. Po, një pak kontar nuk mund bëtë, sa ko një rafal e politikës nuk është si shqetësim fare këtë. Edhe në të rrasë, nuk është punat për balës sot. Ore, Edi Rama është i lumë tëre. Po, higin to, dhëtë që janë krau këndështarë. Po në madhë, qa plejtë, nuk e ka selektuar një rritë të politikën kundërshtatës, normalisht. Tjetë i bindurë, që është shumë i lumë, dhe në zitë e shtynë këtë proces, për barë. Po të ishe patriot, dhe bëndë të ca, nuk rritë rrogat 7%, dhe rritë 70% rrogat. Si të qoftë, ajo që është merë nësishme... Nuk i të parat atyre, ajdutve. Investimin e politika a fatë gjata zhvillimi, për shambullë, ti ke fshatin burimin kryesor të lindjeve dhe të shtimit popullsisë. Po, kështu ka qenë. Atëherë duhet edhe sot në krahasim me qytetin. Atëherë duhet investuar në infrastrukturën e fshatit, në stimulimin e shumë elementeve të tjerë që të qëndrojnë aty dhe të kenë mundësi që të krijojnë familje të reja, të shtohen e më radh. Pra, duhen politika afatgjatë me një vizion, me një mendim për të investuar për nesër, se për sot tash jetë më falësh profesor. Do të përmend dhe herë këtë batutin që ju bëjë një 10-20 herë që jëmë thotë. Këj thotë kryeministri janë, ti bëjë një fmi, thotë, edhe unë t'japë 400.000 lekë vjetër. 20.000 lekë, 400.000 lekë. Kaqë bëjë lavatri që vjetër, ma falin shqiptarët që da themë, po japë lekë jo po. Për para 50.000 lekë vjetër? Ti bëjë 2 fmi, thotë, ti bëjë 2 fmi, thotë, edhe unë t'japë një frigorifer. Êshtë e portugalisë kjo? Me ba gjithë që portugalisë, portugalisë e di gjuhë prej me. Êshtë e salsanos portugalisë, base kanë të gjurë ata për te. Po, pra prej me e ka të gjurë. Me gjitha, me gjithë i kujdeshëm, ma e bëngët. Në regullë. Aty, edhe për atë e gjithë... Bëhet qëri që ju referohë portugalisë. Me, shumë bukur, jatë që ta kështë qartë. Edhe dhëtë, me gjithë bëtë tre fëmijët i thëtë, japë një televizor me një E ta të gjosh ti edhe Salcano. Unë ju kam të gjuar që më kam qënë 10 vjetës. Pekërish, pra. Sot po bëjmë 20, pra pju një gjithë. Nërsa unë për të themë, unë. Dhe një nga arsye kryesore, është edhe fakti që ju dhe shokët tuaj,
Nuk pranoni të qarkulloni si qarkullojnë elitat në gjithë botën. Lenë Martin, ti qarkulloj elitën me të gjithë botën, ti mund të qarkullosh e lirë Martin. Atëherë njerëzit do jetë dëshmuar. Ti e lirë të qarkullosh nga Përmeti në Tiranë, nga Tirana në London. Sot je gati për kandidat për kryetar bashkie, atë punë ti. Edhe shokët e tu. Ti mund të qarkullosh ku të kesh. Zvendësoni njëri tjetrin, unë po i drejtohem qytetarëve të Shqipërisë. Ju besoni apo si besoni është tjetër arsye. Unë kam çën kaq, ti ka parë. Erda në mesmosh, ty të kam parë, me shumë mundësi dhe në pleqëri prapë ty do të shohë. Po pra modem shohë, po të jetë Fatimadhë do të shohë. Ure, unë po them, është fatë shumë i madhë. Do të jetë Fatimadhë do të shikosh modem. Do të jetë Fatimadhë do të shikosh modem. Se bërë dhe humorist të shi. Po ideja është këtu që nuk mund të japësh vetëm akuza për të gjithë njerëzit dhe për të gjithë botën. Ore, unë e digi ty të ka që Zoti Rama. Asë kam lidhje fare me Zoti Rama. Nuk ka nga njëmi vegla që ka regjimi e edhe ti një gjë e voqë. Më shumë kam lidhje me të djathën për ke gabim, për s'ka informuar mirë. Nuk për gjë e voqë regjimi. Po e drejtojme zonjushës të shikën. Edhe jenë, në qofë se doni të ndalojmë këte maragjim. Mere, më thua mua ti vegle voqë regjimit, s'kam punuar një ditë për shtetin unë. Ti ke që nga 92 minister. Dhe ti do vdesësh politikë dhe në pushtet dhe ta uroj. Po unë do të vdesësh, unë nuk jam... Shumë negativ për të marrë nga brezat të asë. Unë nuk jam në pushtet, unë jam politikë, mërë. Po t'i ke që ministrë, t'i ke të 4 parti, më. Demokracie, Lëvizje për Zhvillim, Demokracie Reformuar. Ti dhe tani e i pavotuar, ti e i pavotuar, për nuk di që farë së ka quar asë kush. Ti e njëri që s'di asë s'ka asë një informacion. Vazhdo me sterilizor me gjyra, me rakin, me turshi, me frigorifer, me lavatrice, njerëzit po pan ty dhe njerëzit të një dojë, me joni, të tjerët, të hymë, dhe të bojë në pushtet, s'kam e deklarojme përgjësi që nuk kam asë një lidhje me Edi Rama, asë i partijë socialistë. Marë përgjëllë me ty, nuk ka nevojë Edi Rama për ty. Nuk ka nevojë të personalizohë njërë. Ti kryetari ku partijë e, ti këndru një 7 dherë dashi. Ti kryetari ku partijë e, ti kryetari ku partijë e, deduksion të fundit për gjithëto që diskutuar. Në fakt, u pëlqen që t'jap një mesazh pozitiv. Një mesazh pozitiv edhe përsa i përket ndryshimeve që po ndodhin në sistemin shëndetësor. Është duke u investuar në infrastrukturë. Është duke u investuar për të ndryshuar situash fytyrën dhe pamjen të gjitha qendrave shëndetësore. 80 brenda këtij viti. Do të arrijë deri në 300 deri në fund të 4 vjeçarit. Por këtë nuk e them sepse un jam duke bërë politik, po e them sepse jam person teknik. Dhe duke qenë një person teknik më vjen shumë mirë që çdo ndryshim në investim, çdo ndryshim i infrastrukturës dhe gjithçka që po jepet për aparatura të reja, për teknologji të re, përmirëson kushtet, jo vetëm për mjekët dhe për infermierët, të cilët janë duhet jetë tek njerëzit. Të cilët janë, këtu janë tre drejtimet kryesore. Është investimi në infrastrukturë, është përmirësimi i kushteve të punës edhe të mjekëve dhe të infermierëve dhe njëkohësisht investimi që bëhet në burimet njerëzore. Pra këto janë tre drejtimet kryesore. Dhe në fakt është shumë mirë që ne të themi që me ndryshimin e sistemit shëndetësor të dukshëm, ne i ndryshojmë fytyrën se të thuash edhe pjesës së shëndetësisë dhe shumë e rëndësishme në momentin kur ti shkon të marrësh shërbimin dhe të kesh një shërbim cilësor, është shumë e rëndësishme të shkosh në një strukturë shëndetësore e cila të mirëpret dhe është shumë e rëndësishme që ti të zgjidhësh hallën dhe problemin tënd si qytetar. Faleminderit, faleminderit Zoja Seferi, faleminderit Curi, faleminderit profesor Drakoti, faleminderit zoti Shej. Kjo ishte byroja për sot. Mirupafshim.